Më në fund, na erdhi feri, je i gëzuar Merita, me siguri, është një punë jashtëzakonshme e juaja. Qoftë në drejtim të përkthimit, qoftë në drejtim të pajisjes me shënime. Paktën vajzat e redaksisë thonë që jeni shumë skrupuloz, deri edhe tek pjesa se si është faqosur libri e gjithçka tjetër. Në fakt, ne këtë libër ja u propozuam ju që ta bëjmë për nxënësit e shkollave të mesme, pse jo edhe studentët, po normal studentët do shohin librin e plot. Të formatit tjetër. Po që është një libër që në shkolla është i vështirë, është një poemë e vështirë, dhe që hyn te poemat e cila i ka të jashtëzakonisht të domosdoshme edhe shënimet, po ndërkaq ju keni bërë një përkthim. Nuk e di që këto quhen dhe përkthime historike, dhe që ju falenderoj shumë që na i besuat ne, pikërisht përkthimin tuaj për nxënësit e shkollave. Unë ju falenderoj sporit për vlerësimin, po e gjithashtu ju falenderoj nga ana jam edhe për besimin tuaj, sepse ti besosh donten dikuj, një shpi botuse është me shumë përgjithsi, edhe unë kam marrë me përgjithsi, por materialin kisha pothuaj se gati nga botimi i formatit tjetër, që është botimi original. Dhe për mua ka një kënaqësi me kontribuove në fushën e nxënësave, për më apo më të thjesht, për më apo më të perceptueshëm, më të kapshëm, ferrin e përgjithësi komedinë hynore, e cila është për vështirësinë e saj është shndërruar në një legjendë, por në fakt nuk është e tillë, sepse koha ka vështirësu punë, ka ndryshu gjuha, ka ndryshu historia, ka ndryshu personazhet e cilat i ka përfshi Dante, dhe është e domosdoshme në kohën tonë që është shumë e vështirë, shumë e pakuptuar, ti lehtësojmë punën nxënësve, por edhe lexuesit thjesht me shënime që ta shijojnë. Ç'është problemi është ta shijojnë. Po kjo është e bukur, sepse puna marrëdhënia midis me librin është marrëdhënia midis njerëzve. Si marrëdhënia midis njerëzve? Sa më shumë ta njohësh, aq më shumë e dashuron. Kështu që edhe librin, sa më shumë ta njohësh, aq më shumë e dashuron. Edhe unë po kontribuojmë këtë aspekt me shënimet, edhe në këtë format, edhe te formati original, që Dante lexuesi shqiptar të bëj të dashurushëm, të mos e bëj të frikshëm. Në fakt, atje ka shumë djesi njerëzore. Dhe puna është që mos na ngecet leximi dhe shijimi nëpërmjet pra shënimet janë kur ti do të futesh më thellë që të bëjnë sqarimet e tua dhe ta studiosh. Por gjithë qëllimi ynë është që nxënësit ta shijojnë, që pastaj të marrin edhe librin e plot. Por me pështet këtë të që thoni ju, Dante jo më kot është somë më poeta, poeti më i lartë, më i madhi, në majën e majës, jo për shkak të vështirësisë, jo për shkak të historisë, po për shkak të vargut të bukur, sepse bashkuesit e tij e kanë kuptuar çka ka thënë Dante, edhe e kanë shiju. Por kjo e pra, ne do t'ja bëjmë të kuptueshëm lexuesit që të dashurohet me Dante. Që mendoj që ajo quhet ferri, po dashuria është gjëja kryesore. Patjetër, ferri është i mbushur me dashuri. Atëherë ta ku ka më bukur që ta mbyllim me këtë që ferri është i mbushur me dashuri. Falenderoj shumë. Faleminderit ju. Faleminderit.